Dyshpërthime të fuqishme tronditën Shkodrën në arkun kohor të pak minutave dhe në një distancë jo shumë larg se 1 km nga njëri tjetri. Ka qenë ora 2:20 minuta kur shpërthimi i parë ka ndodhur në derën kryesore të supermarketit në pronësitë të shtetasit Florenc Marku në rrugën Bujar Bishanaku. Shpërthimi ka qenë i fuqishëm duke dëmtuar xhamat e biznesit dhe atyre përreth, por fatmirësisht pa lëndime në njerëz. Vetëm 5 minuta më vonë, shpërthimi i dytë ka ndodhur në një biznes shitje rrobash në pedonalen e Shkodrës, ngjitur me prefekturën e qytetit objekt në pronësitë Xhemal Bushatit, kandidati Partisë Demokratike për Bashkinë e Shkodrës në zgjedhjet e 6 marsit. Edhe këtu dëmet materiale janë të shumta si në biznes dhe ato përreth, përfshirë edhe xhamat e prefekturës së Shkodrës. Sasia e vendosur ende nuk është përcaktuar, por nga vala e shpërthimit grupi hetimor deklaron se ka qenë e konsiderueshme, duke parë edhe dëmet. Forca të shumta policie kanë mbërritur në vendngjarje duke nisur hetimet. Përveç marrjes në pyetje të pronarëve në ndihmë të hetimeve, pritet të vijnë kamerat e sigurisë së bizneseve përreth. Ata sipas grupit hetimor do të verifikohen për të pikasur lëvizjet që janë kryer pak para shpërthimit. Këto dy ngjarje të ndodhura në zemër të Shkodrës kanë tronditur banorët përreth dhe kanë vënë në pikë pyetje edhe një herë tjetër sigurinë publike në këtë qytet. Për policinë, provat e administrore do të shërbejnë për t'ju bashkangjitur dosjet e dorëzuar në prokurori. Tashmë dy institucionet kanë barrën e zbardhjes së këtyre dy shpërthimeve. Në një njoftim të saj, Partia Demokratike dënon ngjarjen dhe kërkon prej autoriteteve gjetjen dhe vënien përpara drejtësisë së autorëve të këtij sulmi.